ka pasur vetëm 13 vjet kur ka ndodhur tërmeti i fuqishëm në 63-të në Shkup, ndërsa sot mes lotës kujton humbjen e nënës, vëllaut dhe dy kushërirëve të saj. Kishte sjellë shalqi dhe kafe për to në varezat në butel. Asnjëherë mos të përsëritet, edhe tash kur flas për këtë rënë qethem. Unë dhe motra 13 vjeçare ishim bashkë dhe shpëtuam. Jetonim në banesë në Karposh. Ishte gjithçka e rënuar. Flenim në park fillimisht, pastaj na dërguan në pushimore në Pretor. Askush nuk na tregoi se kishin ndruar jetë nëna dhe vëllau ynë, ndërsa baba ishte i lënduar rënd. U bën 59 vjet nga tërmeti katastrofik në vitin 1963, ku 1070 persona e humbën jetën, ndërsa 3000 u lënduan. Para monumentit të viktimave, në varezat të qytetit në Butel, delegacione zyrtare përfasues të institucioneve dhe qytetar vendosën lule. Njëra prej tyre ishte edhe kryetaria e qytetit të Shkupit Danela Arsoska, e cila thotë se tashmë Shkupi është vend i sigurt për të jetuar. Unë si kryetare e qytetit të Shkupit mendoj se Shkupi është qyteti më i bukur në botë. Ne të gjithë duhet të punojmë që të kontribuojmë që Shkupi të jetë qyteti më i sigurt dhe më i mirë për të jetuar, sa i përket ndërtimeve pa leje. Qyteti i Shkupit nuk bën inspektime as nuk jep leje për ndërtim dhe për këtë nuk mund të flas. Tërmeti në Shkup ka ndodhur më 26 kurik të vitit 1963 në orën 5:17 minuta, ndërsa lëkundje të vogla ka pasur deri në orën 5:43 minuta. U rënuan 15.800 banesa, ndërsa u dëmtuan 28.000. Mbi 200.000 njerëz mbetën pa kulm mbi kokë.